Punimet për rikonstruksionin e godinës së teatrit Migjeni në qytetin e Shkodrës po shkojnë drejt fundit. Ideja është që në fund të muajit teatri të ketë një pamje tjetër. Një gjë e tillë bëhet e ditur edhe nga drejtoresha e teatrit, Rita Xheka, e cila flet për televizionin Rozafa rreth fazës së punimeve. Ideja është që në fund të muajit të ketë një pamje tjetër teatri. Punu është mirë për synin e lirë një jo profesionistit si që amon, sepse unë nuk mundu me thanë, por në përgjithësi edhe kur vinë supervizorat nga bashkia dhe kur vinë supervizorat nga Tirana nga ministria, janë të knaqur me punimet. Mëtej Xheka thekson se faza e pare punimeve përfundon me një shtator. Ajo shton se nuk ka një fazë të dytë, por shpreson për një fazë të tillë në vitin 2017 prej zgjedhjeve politike. Thohet që do të ketë një fazë të dytë, por përderisa nuk ka një projekt, nuk ka si me pas një fazë të dytë. Ashtë thanë gjithmonë, vetëm unë gjithmonë shpresoj në faktin që 2017 është vit zgjedhjesh politike, dhe të ikenë se nëjna të mësum me lujt me këtë momentin e politikës, thamë dënë zoti shpresojmë që me që është vit zgjedhjesh, të hapin edhe herë qesën për fazën e dytë. E pyetur për shfaqjen e parë që do të jepet në teatrin Migjeni, pas përfundimit të fazës së parë, Xheka përgjigjet se në kuadër të shenjtërimit të Nën Terezës më 4 shtator, në këtë muaj do të jetë premiera e shfaqjes Nën Tereza kur ishte gonxhe. Ne dim që jashtë shenjtërimi Nën Terezë më 4 shtator dhe ne nuk mund të gjajnë pa pregatitur një event ka që malë. Ne me njëherë, dhe më thanë nosha ka data 10-15 maksimumi shtator, do të kena premieren e shfaqjes për mbi Nën Terezën, që titullohet Nën Tereza kur ishte gonxhe, pra kur ishte e re. Rikonstruksioni i teatrit Migjeni është një investim i bërë nga Bashkia Shkodër dhe vlera e punimeve kap shifrën e 47 milion e 564 mijë lekë të vjetra.